Për një blerje të tillë, po dyshohet që ka pasur keq përdorime. Ministria të cilën e udhëheq Rozeta Hajdari po hetohet nga prokuroria në ndyshimin se ka keq përdorur rezervat shtetërore për blerjen e miellit dhe vajit. Kësisoj është dëmtuar buxheti i shtetit. Mirë po, si duket për një hetim të tillë të prokurorisë, nuk është në dieni e para e mend. Madje thot se nuk është ftuar për intervist nga institucionet e drejtësisë. Unë nuk jam ftuar asnjëherë nga askush për ndonjë hetim. Jo, nuk e di. Këtë deklarat Hajdari e dha në ditën kur dolëm për verifikimin e peshorëve shumtonshë. Nga këtu dha detaje për këtë proces. Nëse ndonjë fermer apo bujk që ka ndonjë dyshim, mund të kërkoj edhe direkt të Agjencioni Metrologjisë përmes ankesës të mbrojtja konsumatorit për të verifikuar si verifikim i jashtëzakonshëm nëse ka ndonjë dyshim. Deri tani janë verifikuar mbi 100 peshore në të gjithë Kosovën në mënyrë që të sigurohet mbrojtja e konsumatorve. Hajdari theksoi se kanë shtuar inspektimet edhe për çmimin e naftës, ku është vërejtur një lëvizje në treg. Edhe Ministri i Administrimit të Pushtetit Lokal, Albert Krasniqi, dhe Zëvendës Ministri i Infrastrukturës, Hysen Durmishi, është raportuar se janë duke u hetuar për dyshimet e njëjta. E kam nënshkru për shkak se e kam pas rekomandimet prej zyres ligjore të kryeministrisë.